Mirëserdhe të shohë ku një mbirë dhe së dy në këtu me një video. Këtu në të lunë nga nga star Nev Orleans. Të shohë këva një pak. Së dy në qatë mushët. Më falë një shokë për që të zhuën. Që të po ka delë. Që shokit video kina me bo vish për qefi. Që me e thonë? Qit video kina me bo vish për qefi. Që shok të thirë një kërë. Edhe shkojmë në ikonë. Jo këto shokës tu, do të me hitë që kja qëto. Do të me prejtë qëto. Do të me prejtë qëto. Që qëto, go. Edhe qëto. Që shokën e ka që tjerën këto. Shokën mu... E ku marrë ato dhe nga sërë dhe gasë, po nuk e mbaj kështë shokë, e më lëpë këtë disha. E të më thashë këtë nësë me marrë ta, kështë më bërë e ja. Shokën falin për që të zhumë. O, shok të, po të këmë dalë të nëjë, së di, një këdi, së të mbanë. Nëse të shok po më këtë mësorën. Se rravë, në këtë loj po gjojë shumë ato rraqë, në sanë, këtë ratë mi. Shok edhe në loj e kanë qitë këtë loj, edhe në loj e kanë qitë këtë kongë. Ose shok po ndryshur në planë që të vedo po abojnë me polis me luftu. Që shok më bon dy yla. Shok për me i këtu një vetë, dhëtë me bo leqë dhe qështo. Dhëtë me i këtë vratë. A dhe për gjunën qështo. Shosë në ka po për ajtë që kje kongë. A, shosë në ka do në mëzonë. Ku shokën kanë bo gjak? A shokë mëtën.
Sok értékét is a videó szart. És embori kocs. Csak sok. Csak sok a zánén. Sok a munkáltó deska. Csak sok vicsi a flós nyílt, stó. Это чет что про мурай. Чешка и башок. Кого за зидье тета на калашами, что по... У меня бля вел вог, или с фунлем про ми бле. Що я компоні відео сега шкуні вони что? Доки це что? І ви його не... Не те не альзе, промонжіть. Лиш не кеді я аж сак что. На пошкой на ній, але по фіру не кер. Що... Аз компоні, що мас... Кодрю. Сім лівелі вогель. Спомбоєм промелю... Шка... Шка поду. Шок с поиски шум, дать прийти, там макет Шок се пас не буду към ефира в нихер. Шок ви казова, бет лайка, нече две дела. Идем тетер, кому будет чужно Që është me thonë me... Me morë... Me... Në plajtor lëjën e faljas Edhe kërë me kalzu, pa... Se nuk e duhet atë hot ma i lesë kur gjokë Për me mësu video në tjetër Shok për video në tjetër dhe të lojka U shkoj që ka u dushka E kështë pa bo një onë me një fiqë Kështë pa bo për mundzit të që jo Për nuk kështë konë Ajo shumë video shumë interesant S'kishtë pas të një alëzë Shumë S'kërën gëta o për shemëll Në komoran Edhe e kështë pa bo Video në komoran Linku në shokë e kini në description Tase titlë Në shokë më flikën policia Po ikim në shokë Shokë për në alim zonën pak se shumë Shokë për shenit që të rrethën Kuqë i kalëtër, du të me i qëti rrethët kuqë i kalëtër që do të më të hegja prej mapit që e shok më tha se të kanë lërgu policia shok e gangë stare vegas është ma mirë si kje loj po mu më pëlqen dyjat në këti shok se minuta kam e dalë që kje video Ska lidhe se edhe nëse deli e gotë Se me bo video shkurta shok Së po marim shumë views Tiklën e që se video ko milion Në qytet për qif
Sou aqui na HB. Só queria seguir GTA, olha. GTA PES, é que eu estou metida, estou. É para mim, se não se tira cita, para pôr-se. Se está a tirar um caninho aqui. E achou que estou com o cachetão? Escolhi. Só che povo non ha niente, certo? Ma c'è tanto di ciò lambon per me, amore. Se non c'è tutto. Ah, po. C'è ciò che ti ho fatto. C'è ciò che muore niente. Oh! C'è shock, io mi devo il bug, perciò te spombo. Ma c'è shock che dieta che vende, c'è shock che vende. C'è shock. Questa lì uccita niente. Cosa so che ti odio, ti odio shumë mirë. Mu ti odio më pëlqen shumë. Ti so do të më shku që atje vështë të zirë e kjerën i shalë të një më qëtë të ljarë. Ska parkinga, këne... Ti odio i kjerës dishka interesant. Kër kjerës dikon parkinga, po të qëtë ke. Në parkinga. Që shok, gat më ka qitë lërë që. O shok, që një shok. Shok t'i vrap. Edhe në gjitë në me qëta. Më falë një shok për qëto zhumë. Se titlën e qësa video ka me lion të unë gjitë e në komoran. Shok më nëzë se po unë gjitë e se po shklaj thetë. Që shok, se po këthaj e vetë, se po prej kënë. Hajde, hajde në gjitë to. A, zda më gjitë shok, të më më pak torë. Oh, mo su rotolò, mo. Shok, comment se ku pëlqeu kjo video, qoftë se ku pëlqeu, like, share, comment, subscribe. Shihemi në videon e tjetër. Tung tung.